Nga mesazhet plot pasion të 26 vjeçarit për të dashurën deri tek vrasja, flasin banorët. Çfarë ndodhi mes Dibranit dhe Ganezes? Falenderoj Zotin çdo ditë që të sollin jetën time dhe të dua shumë bukuroshe. Kështu shkruante 26 vjeçari Kliton Pira në Facebook, teksa postonte foto me 31 vjeçare nga Gana. Ai e vrau me thik ditën e sotme shtetasë Ganeze duke qelluar disa herë, ndërsa Pira është hedhur nga kati i tretë duke vdekur në vend. Por si pas dëshmive të banorve aty pranë, mësohet se çifti është zënë për disa minuta dhe më pas gjendja ka precipituar deri në plagosje të rënd me thik. Po ashtu banorët bëjnë me dije se çifti kishte disa kohë që kishin nisur zënkat me njëri tjetrin. Ngjarja e rënd ka ndodhur afër shkollës Pjetër Budi, pranë gjykatës së Tiranës tek ish ekspozita.